Koalicioni ABO të fut në listat e tij për kandidat për deputet nën logon e Partisë së Pensionistëve të Bashkuar të Shqipërisë, pa që në asnjë ditë antare e kësaj partie. Plotësimi i formularëve të KQZ-s për kandidat për deputet të këtij koalicioni është bërë në zyrat e Kuvendit të Shqipërisë, pasi këto parti kanë dhënë kryesisht adresa fiktive dhe seliti mbajnë të mbyllura. Rreth 2 vjet më parë pas daljes së opozitës nga parlamenti, partitë e vogla përfituan pasi ishin futur në lista si aleat të Partisë Demokratike dhe kryetarët e tyre e gjetën veten rastësisht deputet në parlament. Tashmë në prag të zgjedhjeve të reja parlamentare, 4 prej tyre kanë formuar edhe një aleancë, ABO-k. Si pjesë të kësaj aleance fiks fare intervistoi Selami Jenisherin, aktualisht deputet dhe kryetari i Partisë së Pensionistëve të Bashkuar të Shqipërisë. Në takimin me gazetaren e Fiksit, i propozoi asaj të kandidonte për deputete e partisë së tij. Më pas gazetarja u prezantua pranë koalicionit dhe plotësoi formularin e kandidimit për deputete. Më pas deputeti Jenisheri kërkon gazetares së Fiksit, tashmë kandidate, një tjetër shoqe që ta vendoste në listë. Që në takimin e parë dhe gazetares tjetër të Fiksit, ai kërkoi menjëherë të dhënat për të plotësuar formularin e kandidimit. Të dyja kandidateve u premtoi që do të punonte fort për t'i bërë deputete. Këto lista të këtij koalicioni miratuan nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më 23 mars, ku pjesë e tyre ishin edhe 2 bashkëpunëtorët e Fiksit, si kandidate për deputete të Partisë së Pensionistëve të Bashkuar të Shqipërisë, përkatësisht në Qarqe, Tiranë dhe Berat. Në qarkun e Tiranës, gazetarja e Fiksit ishte e 15-ta në listën shumëemërore, ndërsa gazetarja tjetër është e 4-ta në listën e kandidatëve për deputet të koalicionit në qarkun e Beratit. Menjëherë pas këtij miratimi zyrtar, Fiksi intervistoi deputetin Selami Jenisheri, kryetari i Partisë së Pensionistëve të Bashkuar. Ai deklaroi se këto kandidate e njihte prej vitesh, madje e kishin ndihmuar të ndërtonte edhe programin e partisë së tij. Ai nuk nguron të bëjë thirrje shqiptarëve të votojnë kandidatët që ai ka zgjedhur, pasi del vetë garant për pastërtinë dhe integritetin e figurës së tyre, duke i shitur si figura shumë të rëndësishme dhe me kontribut të çmuar në partinë e tij.